Përshëndetje të gjithëve në Pogradec, nëpërmjet kësaj video apo këtij video mesazhi, do doja t'ju uroja një vit mbar, një 2017 më të mirë se 2016-a, me një rritje pse jo edhe ekonomike se na duhet dhe ajo, por ajo që është më rëndësishme, të kemi shëndetin, të kemi marrëdhënien e shkëlqyer mes njëri tjetrit, është shumë e rëndësishme kjo. Të paktën këtë të mos i humbin, pastaj të tjerat rregullohen. Ju përshëndes gjithëve nëpërmjet valëve të sot shtatës. Unë jam Julian Deda dhe ju uroj gjithë të mirat, gëzuar dhe ju kam shumë xhan. Ciao, Pogradeci. Urimet më të mira për televizionin e Pogradecit sot shtatë dhe për gjithë qytetarët e Pogradecit. Gëzuar 2017. Përshëndetje sot shtatë. Ju falenderoj shumë që më keni zgjedhur dhe mua si një ndër personazhet që duhet të jap urimin për televizionin tuaj. Radhë parë uroj të gjithë gazetarët e stafit tuaj për punën e palodhur për qytetin e tyre, por edhe për rajonin. Le të kemi një vit të ri të mbar 2017, të gjejë ata mirë për veten e tyre, por dhe familjet e tyre, sigurisht më shumë lajme dhe më shumë para, edhe pse do të jetë një vit zgjedhor. Ndërsa urimi im i dytë shkon për të gjithë shqiptarët, në veçanti ata të Pogradecit dhe të rajonit tuaj dhe më pas për gjithë Shqipërinë, por edhe shqiptarët që jetojnë jashtë trojeve tona. Suksese vitit 2017, le të jetë një vit për të gjithë ne me pak lajme kronike dhe me shumë lajme të gëzuara. E meritojmë, gëzuar gjithë. Përshëndetje, unë jam Armir Shkurti. Ju uroj një vit 2017 të gëzuar të gjithë ju, punojësve të televizionit, drejtuesve të tij, si dhe gjithë qytetarëve të Pogradecit. Gëzuar e për shumë vjet 2000. Përshëndetje miq dhe ndjekës të televizionit Sot Shtat në Pogradec. Me lejoni që me anë të kësaj kartoline ju uroj një vit sa më të mbar për ju dhe sigurisht një vit sa më të mbar mediatikisht edhe për vetë televizionin tuaj. Gëzuar nga opinion në TV Klan. Këtë qytet të vogël, por ku unë gjithmonë takoj njerëz me zemër të madhe. Në këtë ditë të ftohtë ku ndjej një ngrohtësi paparë shpirtërore nga bashkëtarët e Pogradecit, doja t'ju uroja gëzuar vitin e ri. Shëndet, paqe, mbarësi për ju dhe familjet tuaja. Ciao. Dëshiroj t'i përcjell sot të gjithë qytetarëve shqiptar, kudo që ndodhen, një urim të sinqertë dhe të ngrohtë për vitin e ri që po troket. Për të gjithë ne këto janë momente reflektimi për gjithçka që mund të kishim bërë më mirë gjatë vitit që lan pas. Por shpresojmë se 2017-a do të jetë plot lumturi, suksese, mbarësi dhe shëndet për fëmijët tuaj, për familjet tuaja. Gëzuar 2017. Përshëndetje qytetarët e Pogradecit, unë jam Aulon Kalaja. Ne tani sapo kthehemi nga Belshi, aty ku dërguam disa ndihma për familjet në nevojë. Vim pas eksperiencave të mëparshme edhe në Skrapar, në fshatrat e Kostenskës, Leshjes, po ashtu edhe në disa fshatra të tjera të Fella, ndërkohë më vonë kemi shkuar në Fushkruj, në fshatrat e Arramerasit, Larushkut, Dërvenit, Murqin, Bilaj, Bubsh dhe fshatra të tjera. Ndërkohë ditën e djeshme ishim në Kukës dhe në Has dhe sot me datë 31 dhjetor vullnetarizmi nuk fle, por ndalet në Belsh dhe në disa fshatra të tjera. Një urim për juve ka dhe profesor Sazan Guri, cilin jam këtu. Po, profesor. Përshëndetje dhe respekt e gjithë ju qytetarët e Pogradecit, e një qyteti ku qyteti vjen era qytet, e atyre qytetarëve, ndoshta në ndikimin e liqenit, ndoshta në ndikimin e poemave të Lazgushit madh, frymëzojnë këtë lloj kombi me qytetarinë ndoshta të prjeshme. Prandaj një falënderim të madh për gjithë ju, por vetëm i kërkoja pak edhe më aktiv, të kërkoja pak edhe mbrojtjen e liqenit nga jush, edhe mbrojtjen e zonave si që është Kalan që keni afër, mbrojtjen e pyjeve që keni afër, apo dikur kodrat me gështenja që sot ato po ju mungojnë, por më tepër edhe atë lloj dukurie që ka të bëjë me mbrojtjen e mjedisit, që njëherë është mbrojtja e jetës fëmijëve tuaj. Përshëndetje, vit i mbar, vit i suksesshëm dhe një përgjegjësi më e madhe ndaj natyrës, ndaj mjedisit, ndaj shëndetit dhe ndaj fëmijëve tuaj. Edhe njëherë, gëzuar. Gëzuar, gjithmirë, gëzuar. Duke falenderuar miqtë e televizionit Sot Shtat, unë dëshiroj një vit sa më të mbar për gjithë pogadecarët, për gjithë mokrarët. Qoftë viti 2017 një vit sa më i mbar, një vit me më sa më shumë punë, mirëqenie dhe harmoni për familjet e të gjithëve. Uroj që të jetë një vit ndryshimi, një vit i cili ka përballë sfida të mëdha, dhe unë shpresoj që të gjithë bashkë
të kemi mundësin, por edhe aftësin për të bërë gjërat si duhet. Jam i bindur që viti që lam pas ishte një vit me vështirësi të shumta, por unë besoj se të gjithë bashk, të gjithë pogadecarët mund të bëjnë më shumë. Jam i bindur që në vitin tjetër do jetë një vit mundësish dhe shpresoj që këto mundësi të jenë të barabarta për gjithë pogadecarët. Duke falenderuar, ju uroj një vit sa më të mbar. Faleminderit. Në ditën e ndrimit të viteve, ju uroj të gjithë banorëve të Pogradecit gëzuar 2017-ën. Qoftë një vit i mbar dhe i begat, me më shumë mbarësi, lumturi dhe dashuri në familjet e tyre. Gëzuar të gjithë shqiptarëve. Qoftë për ta një vit më i mirë dhe më i lumtur. Por urimi i veçantë vi përcillet stafit dhe drejtuesve të televizionit Sot Shtata, të cilët kanë pasur sukses në përcjelljen e situatave ekonomike, politike dhe sociale të vendit. Urim kalon për gazetarët e përkushtuar që me profesionalizëm kanë qëndruar pranë halleve, vështirësive, sukseseve dhe problematikave të qytetit të Pogradecit dhe më gjerë. Të gjithë gëzuar. Gëzuar qoftë për ju i mbar dhe i bardh ky vit 2017.